Mirëmbrëma për gjithë shikuar televizion Dugagjini, po takomin në ky emër nuk ka nevojë për prezantim. E ftuara sot është një emër që absolutisht nuk ka nevojë për prezantim për dekada me radhë, një këngëtar i cili është shumë unik në paraqitje por edhe me këngët e saj, por njëkohësisht një personazh televiziv mjaft i dashur, sidomos për ata që ndjekin shfaqjet e talenteve. Kam kënaqësinë që sot të kem studio Alma Bektashën. Faleminderit për gjithë këtë prezantim. Kënaqësi që ju gjej në studio. Ky prezantim jam i sigurt që është shumë i shkurt për punën që ka bënë ndër dekada në fakt Alma Bektashe. Po muzika u ka një gjithmonë pjesa e në stande, kështu që definitivisht po. Që e vogël gjithmonë ajo është i ngranuar ndoshta brenda teje. Po para se me nisë ashta me intervistën, me rrëfimin tënë, duke qenë që ti një repertoar të muzikës shumë gjatë, gjuhëve ndryshme, këndon lloj-lloj zhanri. Nëse duhet me zgjidh një këngë për me përshkruar komplet jetën e Almës, cila kishme qenë ajo këngë që të përshkruan mbas mirë ti? I'm Every Woman, Whitney Houston, Chaka Khan. Dhe më thonë, e gjem vetë që atë që mund të me përshkru komplet rrugtimin tonë kështu tjetës. Alm, për me qenë se përmene muzikën, për flasin fillimisht për kongën, stacioni i parë që po ndaloj më është aty, edhe që shë vogël, muzika ka qenë prezente të këti. Po edhe para që të televizivi i ki poshë mu shumë të rej. 16 vjeqe. Në akordet e Kosovës, dhe më thonë, ki qenë pjesëmarja jote e parë para publikut. Po, ajo ka qenë pjesëmarja jeme e parë para publikut, po mund të them që kanë qenë edhe festivali i fundit, pastaj kanë fillu masat represive, është mbyllë gjithçka, nuk ka funksionu asnjë gjë, edhe kemi fillu me mësu në përshpia, pastaj historinë e dim gjithë. Festivali i parë për Alma Bektashin, për i fundit i akordeve të Kosovës, që shë mbanë mena është të emocionet, kërë e në gjinde atë skenë, është të përherë të parë, me një festival që edhe sot, kërë e kujtojnë shumica, është një festival që kalonë gjurëm në historinë e muzikës Shqipe. Po, ka qenë shumë i rëndësishëm, sepse ka qenë festivali vetëm i këngës në Kosovë atër, që ka qenë pjesë e radio-televizionit Prishtinës. Edhe natyrisht që ka qenë për mu diçka shumë e madhe, nështëta unë si 16 vjeqe nuk kom arrit me konceptu të amam, deri në fund se sa vlerë, ose sa pesh ka me pas për të ardhmën time, ka qenë një këngë për cilën e kam këndu qyteti ëndrave me kompozitore Vlora Jonuzi, po ka qenë këngë e cila është shpërblu me plakatën e artë kompozitorve të Jugoslavisë. Ta shte ne e dim që gjithë shka është shpërbë për Jugoslavisë, po i bjenë si kur me marë plakatën e artë të kompozitorve të Balkanet. Ka qenë shumë e rëndësishme për neve atër, ka pas shumë peshë edhe shumë vlerë. Për i njëse e festivalin e Akodet e Kosovët, pas të pesmojnë festivalin Kosovë jo, për Shqipni kanë qenë një pas njëshme në festivalin e këngës në RTS. Aty pas të i kam qenë me saj majnë mend fundi i moshës 18 vjeqe, fillimi 19, ka qenë festivali i madhë, duhet ke qenë 93-ta, edhe jo më prezentu për hertë parë në festival në Tiranë, me këngë këtë Markelian Kapidanit, tekst të Alqi Boshnjakot. Kërë flasim për atë periudë, Alma, që ka qërë taj momenti ma epik i karierës tane për atë periudë, se ka qërë ma pështirë mu bo muzikë, krasë e me qërë botë muzikë sëtë. Po, shife, ne me një pjesë e kemi pas pak muzikën ma interesantë, kemi pas bende muzikore, grupe muzikore, kemi pas këngëtarë shumë të mirë, që kanë qenë të ndikum do shta në atë kohë dhe prej muzikës, të themi diri dikont për pos autoktone shqiptare, po ka qenë edhe evropiane në atë kohë. Kurse atër, kur shkova unë në Shqipni, muzika ish pak në ato ujrat e atyve festivaleve tradicionale, po pak edhe ndikume prej muzikës italiane, si do mos San Remos. Kurse Markelian Kapedani soli diçka jazz të kanga jeme dhe ishte momenti që të unë të regun për njerë interesem, vokalisht. Edhe sepse nuk isha njësojnë do shta si këta tjerë që vinin me ato zonat shumë pjurt, pastërt, ndoshta diridikund edhe lirik. Ndoshta kjo më boni me qenë pak ma moderne, ndoshta, në prezentimin të parë atje.
për post, për talent, në ashtë ta zonit potent, që Alma Pektashi ka, e përmene që kishin edhe ndryshe. Edhe ndryshe në kishin edhe me prezidat e kongve, jo vetëm festival, po edhe në për klipe, para qëtit e tua, shumë moderne për kohën në ashtë që ki e tua atë kohë kur është bë muzika në ashtë ta. Për te rrymët që është për cjellë. Ka pas, më thonë, një Alma moderne e aty në viteve. Një trendsetter mund të me thonë për atë kohë. A ki pas influenca, Shqipni ka qenë italiane, po ti përbëse ki pas ato amerikane, perëndimore. Po, na i kemi pas ndryshe, kemi qenë një influencë të muzikës amerikane, të muzikës evropiane, për shembull, si fëmi e kemi për cilë Eurovisionin, kongën, po në atë kohë për shembull kemi pa dhe kongë të ndryshme. Unë e majnë mendë, kur kemi qenë në 8 vjeqare dhe në shkollë të mesme, kush e ka pas dikend në Gjermani, ka qenë një revist me emnin Bravo. Edhe të gjithë informacionet, pa marë parasysh që se kemi ditë gjermanishtën, po i mershim informacionet pak a shumë se çka po ndodhë në botën e muzikës në përbot. Në mes të revistës ka pas posterat ndryshëm, edhe gjithmonë në qofë se masilëshin mu, e para punës i heksha gjithë posterat që mos me mi marë, mas ne diri sa u këthe ke pra previstat e unë, mos u shifke, se qëtë të e prej e kësho. Ka qenë pasaj veç edhe një kanal që është marrë vetë me muzikë në atë kohë, bile nuk e kujtoj tash, në shkollë të mesme, edhe ka qenë ndoshta dritarja vetë me informacioni vetëm që e kemi marrë për muzikën se që apo ndodhë në botë. Tash të avancimi teknologjisë ka bo që të për shembul jenë shpe, edhe eshe një artist, një mega artist në shpe, në kuzhin, të folë, edhe do me thonë është live stream, flet me publikon, këthem përgjigje, ku e dion, do me thonë, ka ndryshu shumë ajo periudhë me këtë periudhë. Po influenca muzikës ka qenë kryesisht amerikane, ajo e muzikës rock, jazz, pop rock. Sa ka qenë fështi për Alma, në fakt, këto influencat në ashtë ndërkomtare, mi marë me i pështat në ashtë të regun tonë, se edhe nëse ti e shet diçka ndryshe, është vështirë tani me gjithë bashkëpunëtorët që ta realizojnë ata atë dëshirën që ti ke sa të projektin që ti e paramenon. E kjo ka qenë një pjesë me kompozitorët në Tiranë, për shembull kur ma sillshin këngën kështu brutot, pa vetëm deri dikun teksti ose vetëm vija melodike, gjithmonë ndërhysha në melodi me ato improvizimet e mia. E majnë mend njerë një kompozitor, më thëke, mos improvizo shumë, rruje e vinë melodike. I thash në festival, se festivali live thash, ah, sa të dalë në skene, ta marë mikrofonin. E di unë se e këndoj këngën. Do me thonë, mas ne kanë qenë vetë kërkesa, do me thonë vetë kompozitorët mu kanë ofru për mi këndu këngët e të ne. Shumë këngë ka realizuar me Bektashi, po nuk po thamë cilë artë ma e rëndësishme, po cilë artë ta për ty kanë një rëndësi pak matë madhe. Se e di që kongu këndohen, se cila ka të rëndësin e vetë, po disa e ru një venë matë veçantë. Për mu është zhgënjimin, festival në Tiranë. Festivali 35, nëse nuk ka bëj ka qenë. Se majnë mendë, zhgënjime, është një prej kongëve që sinqerisht e du. është kënga e ati, e pjesë e albumit. Pastaj, shifejon këngë të bukra në përgjithësi, sepse unë e shoj impaktin që kam pasë në publik, sidomos këngë në të cilat është përdorë etnosi shqiptar, është përdorë motivi shqiptar në këngë të mija. Po kënga që mund pëlqenë shumë është kënga zhgënjimi, e krijuar prej Kujtim Laros, kompozitor i, si thush, i muzikës shumë, filmave shqiptarë, ndërta edhe Lulkuqe Mbimur, Udha Shkronjave edhe Nëntori i dytë. Edhe ka qenë shumë privilegj për mu me punu me një kompozitor si aj. Kër imit e kompozitor, Alma Bektashi, në fakt, me këtë kompozitor që bashkëpunëm, duke si i zgjedhë me kujdes, nuk bashkëpunëm vetëm hajtë. Po, i zgjedhë sepse për mu kënga ka shumë rëndësi. Nuk du me qenë kënga ime sezonale. Një këngë që për shembul kam unë i gju për 2-3 muj, harrohet. Kur vjen vera, prap një gju 2-3 muj. Kom dash që këngë të mija mi rezistu kohës, që edhe mas 10 vjetë, mas 15 vjetë, njerëzit mi dasht këngët. U menoj që kënga duhet me pas vlerë qoftë në kompozim, në tekst,
sepse mendoj që kënga me gjithë tekstin duhet me përçu mesazh te publiku. E përmendëm më herët që dalja jote e parë ka qenë në akordet e Kosovës, e festivali i fundit që është marrë në Kosovë i muzikës, por rikthimi ka qenë festivalin e parë të këngës në Radio Televizion Publik të Kosovës para pak muajve, edhe një rikthim i armës para publikun të pak me interpretim. Cilat kanë emocionin ashta, edhe që e pjesë e historisë, po të njëtën kohë dhe para publikut pas shumë kohë. Thash, veç imagino, 16 vjeqe, festivali i parë dhe i fundit akordet, edhe mas ne i kalojnë 20 e kusur vjetë, edhe ti kthehesh prap te festivali, po jo me të njëjtin emër, festivali i këngës në radio televizion, por që është emocion, e ka atë pështjellimin e ndjenjave që edhe lumturosh që je, e ki privilegj, sepse mu ftesën ma boni Florent të Boshnjaku. Njerë mendova që më tha, do jesh tha kryetare juris, ok, tha, ki qef me këndu, alo pa e kry fjallin, thash, po, po, pa tjetër, thash, se për mu skena është shumë e shejtë. Festivali këngës në Radio Televizion e Kosovës është si i paraprit, festivali që pritë që kur do që pranohet Kosova në Eurovizion me përgjithë këngën për Eurovizion. Ara Bektashi ka një lidhje me Eurovizionin. Është edhe i komenton pak çdo vit edhe paraqitjet në Eurovizion edhe të shtetit dhe spektaklin që mbahet. A e ke menduar ndoshta ndonjëherë me qenë pjesëmarrëse në Eurovizion, me garun pak për me përfaqësuese gjithmonë e ndjek trendin e Eurovisionit, që më herë na e folëm që edhe influencët e tua kanë qenë edhe për Eurovision, po edhe për Amerikës edhe vendeve perëndimore, që a e ke menduar veten me marr pjesë? Jo. Nuk e di, nuk Se një magji në Eurovisionit. Po, nuk e një atë magji që e ka Eurovisioni, por që nuk e komenu kur këtë pjesë, asëherë. Me qenë pjesë marrëse në mendoj që duhet me qenë një këngë që identifikon tabanin e vendit tëndë. Po, ashtu si që duhet. Jo me influencat muzikës të shteteve tjera. Po të asaj që është e vendit tëndë. Po për ato duhet shumë jeshtri. Arma, pëse kemi shumë kapitër për me diskutu, për të muzika kur jemi, pëse vendohës me pushu pak, u bënë një vjetë, u bërën 5 vjetë, 7 vjetë, më falë. Intervjistën, kërë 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 para 7 vjetë, e kanë qenë dykun një 7-8 vjetë që ki pauzu, endë ajma nuk kërë që këtë, a ka pëndohë të pauzu njëre mirë kështu me këngë të reja, se thash, nuk ki pauzu me dalit televizive, me pjesëmarën e për evenimente, po me këngë originalit talmet. Se ndodhë kjo pauz, ka që gjatë? Nuk e di se u futan këtë botën e spektaklit, edhe fillova me spektaklet, me talent show, për shëmbull në fillim ishin 100 këngë të shekullit të televizioni Klan Shqipni. Pas ta ishte Gjeniu, isha 2 vjetë pjese edicionit Gjeniu i vogël. Pas ta i pata musical dhe pas asaj kisha një koncert me Elton Dejden, Me and You. Edhe pas asaj merdi ftesa për Voice of Albania. Aty isha 5 vjetë në edicionin e Voice of Albania të mdhejve, po, si trajnere. Edhe një edicion tek Voice Kid. Do me thonë, më bon 6 vjetë edhe filloj me më pëlqy kjo bota e spektaklit edhe nanën tjetër u bona pak dembele, kur vjen puna te kanga. Edhe ta shmenoj mirë me qëpar kanga me dalë, sepse nuk muj me shgënju publikon. A ka njës në ashtë me mendu me qëpar për kojë mund më rikëthy, se e di që rikëthimi e gjithmonë atë, këngëtarë nuk mundën kur me thonë pelo muzikën një herë. Jo, s'ka. Te këngëtarë nuk, edhe nëse me ndohës me pauzu, pak të në prapë mende e shkojnë me shkujnë për një kongë, qoftë edhe për qepe. Po. Gjithmonë kur e menoj këtë pjesën e këngës, filloj me menu shumë, që dojnë, me mbi menu, overthinking. Sepse du me qenë, tashtë nuk muj me qujtë kënga ma e mira që ka me dalë nëjëherë, po ajo që mu përmbush si alë, do me thonë edhe atë që pritëshmërit e publikut, daj almës si këngëtarë dhe këngëve të almës. Për mene alma, The Voice-in, Gjenion, spektaklet e talenteve, se herë bërë një spektaklet e talenteve, që dhe mund që mënë, se të investime është ma iman televizionet atje, në duke
personi i parë që atrasë me qenë si profesionist e njëri është Alma Bektashi. Më një di që kjo oferta është dhe për një spektakl tjetër talenteve që kam u bo. Qka a ka pranua Alma, si do tjetë, qka tu zinërta këtë aspekt të i për këtë paqtive televizive? Po, më ka ardhë ftesa prej Rinorit, miku tim, edhe me qenë pjesë e jurisë tek spektakli We Sing, që ka qenë vjetë si një pilot projekt, dhe kemi pa që trit janë shumë të interesum, sepse shifi kjo bota e spektaklit, sidomos talent show, është një lloj trampoline për këngëtarët e rinj që dojnë me bohemën. Ju ndihmon shumë, është një shtytje për para. Kur e shet diken 2-3 herë me një spektakl, 4-5, që merë kongë, ndryshon stil, e manë mend publiku. Edhe është shumë alent takë, se industria muzikë nuk është shumë e letë me të përtu. Pavarësisht talentit, ka shumë faktor tjere që ndikojnë për një artist me mujtë me të përtu në skenë. E vërtet është. Është problematike kjo pjesë. Ajo më me pa prapë në talent show, dhe më thorë. Po, ajo është pjesa që e du mas shumë ti. Unë për veti gjithmonë e kom thonë, e thonë publikisht që pjesa e talent show është pjesa që e du shumë. Këtë pjesën e spektaklit, sfidës, me mësu dikend me këndu, me pa punën tënde në përmjet një kandidati që del me këndu, është shumë interesant, është shumë sfid, është lodhje, po është jashtë zakonisht e bukur kër e shë finalën. Të spektakle, pjesa me madhe të njën bëhen Tiranë. Edhe Tirana e ka një vend të rëndësishëm të Alma Bektashi, prej studimeve, me pas të djetar profesionale e zhvillu në Tiranë ma shumë, mundur me quqtëm. Fjasim nëta për këtë periullin e Tiranës, ndikimin e Tiranës të Alma Bektashi, lidhën e Almës pak me krye qytetin e Shqipnisë. Unë e du Tiranën shumë, jashtë zakonisht. Është shumë e vërtet që kur kom shku, kom qenë 18-19 vjeqe, më ka formësu artistikisht, intelektualisht, profesionalisht, më ka pjek nështa ma shpejt para kohës, mi përbalu disa sfida, sepse nuk është letë kur shkon me një vend që vetëm ke një gjuhë, të kam folë ndo shta prindrit, sepse na e dim gjithë që prindrit ton e ka një farloj afeks, e ka një loj dashunie ndaj Shqipni, sepse ashtu jën eduku edhe kanë mësu. Pastaj është kjo pjesa që kur kom shku për herë të parë, ka qenë shumë e vështirë për mu. Sidomos në vitin e parë edhe në vitin e dytë, po vitin i parë ka qenë një të merë për mu. Disa erë i kumë bo valigjit gati mu këthy. I bëjshë valigjit gati edhe pritësha munis mu këthy në Prishtinë, thësha, okej, kaqë, nuk moj mo ma shumë, po këthena. Mirë po, profesoresha jeme, së lëkëndimit në Tiranë e kanto, Suzana Frashrim, thëke, shumë letë është me thoni jo, thëke, a ki forcë me nejtë edhe me vazhdu. Po, ka qenë fështirë, ka qenë shumë kaotike Tirana, shumë e qmendun, për unë sot e kësaj dite nuk japë makinës e kom trauma të periudës kur i shifësha makinët në Tiranë të vozitë, sa kom pa dhe shumë aksidente, kështu që u bo kohë që vetëm kërë e kujtoj atë periudhë nuk e di, po në anën tjetër ka qenë edhe shumë e mirë për mu, profesionalisht, artistikisht, është shumë e çuditshme. Në momentin që kom rrinë në Tiranë, gjithë kolegët, profesorat, gjithë më kanë pranu në mënyrë të padiskutueshme. A ka pas pjatën që nuk e kanë pranu Alma Bektashi? Çuditërisht jo. Jo. Do me thënë, duke fillu prej kolegjeve, mikeshave të mija, profesorave, asë njëherë nuk e kom një gju fjallën që përshemull me më thonë, hajë se ti e Kosovës, jo ke artë prej Kosovës këtu, jo, unë spaku këto fjallë kur nuk i kom një gju, 4 vite studime, pasaj unë kom jetu gati 10 vjetë në Tiranë, kom punu në teatrë të operës dhe të baletit, jo, asë njëherë, gjithmonë jom njësin shpe. Alma, për mene këto, për talent show, dhe me thonë, gjithë mund kanë qenë, të të kidash me ato talentin tënë, njërën që shtetë dinë, mimësu në zonësat, me të regu gjithë mund, mos me mojtë për vete sekretet e muzikës, sekretet e performansës, gjithë shka këto. Për këtë arsye ti edhe profesoreshe muzikës pak, ke pu me shumë studenta, ta shë shumë vite realisht, edhe kontaktu e të i papuna jo të e parë, pasurë i përpos muzikës, ma i madhë më duke të Almës është për me mimësu këta studentat e muzikës.
Po, shife, nisen qka është interesant, unë e majnë mend vetën si 15-16, kur kisha qef, për shembull, shumë e këndu, edhe nuk e gjisha një profesor ose profesoresh, s'po ku me më orientu. E kuptoj këtë pjesën, kur dikush ka nevoj për një udhërëfys, ka nevoj për një mësus të mirë, për me të tregu se si me fillu këtë profesion. Prandaj, kur isho që kanë talent, kanë pasion me këndu, unë asnjëherë nuk kursena me adhon gjithë atë që ka di një urit e mija, sepse kur e ki një profesor të mirë, është si me po Zotin, kur të ndihmon, kur e she që ti po ki sukses, kur e she që atë që ka po e mëson, po e vën praktik, edhe arti jot po ka sukses, atëre nuk ka të pagu me kjo pjesa, sepse profesori dhe studenti duhet me pas shumë besim të njëni tjetri për me pas sukses edhe mësimi edhe karriera e studentit. Duhet jashtë zakonisht me pas vetë besim, po të njërë nikosisht edhe mi besu mësusit tënd, profesorit tënd, për ato qka është të mësu. Një fjallë thot, mësusi ta hapë derën, po mrena dush me hi vetë. Kështu që është edhe një pjesë, se sa e ki pasion ti për me mësu, mas nej. Ajma, ljen pak këtë anë është almën artiste, edhe për duhet më fokusu pak të almëa për te, skenës muzikore, për te televizionit, fokusuar pak të ajma mas pari Sinon. Sinon e dy fëmijëve, që raportet e tua në është ta me brenda atyre mureve shtëpisë, pa kamera, qysh është Alma, brenda këti portretit në është atë familjes? Pa, fëmijët e mi të është e Anisa, është 26 vjeqë, Oresti është 17, nuk është se fort të mpysen, po jemi një familje vogël, po që se cilje e ka hapsiren e vetë, unë e shodhe vetën që kom ndryshu, ndoshta kom qenë shumë ma rigoroze, ndoshta, po me kalimin e kohës, edhe fëmijët më thonjë, mami, ke ndryshu, i thonë, a mira keq, më thonjë, jo, për mirë, se të me thonë, veç me një gjest e kuptoj. Po jo, raportit i kemi jashtë zakonisht mira, nuk jom nënë që ndikoj, asë në profesionet e tyne, asë se qka duhet me bo me jetën e tyne. Unë i këmë thonë, jetë a juj është jetë a juj, e keni drejtën e gjithë botës me jetu ashtu si dëni ju, nuk është me rëndësi asë ku jetoni, asë profesioni, asë status i nesër, martesor, jo martesor, për mu nuk ka rëndësi fare. I këmë thonë, ku do që t'jeni, qëfar do jetë që t'bëni, në qofë se ju jeni t'lumë tonë, lumëturia juve është bekimi jam, bekim për mu. Kështu që nuk ndikojnë këtë aspekt tjetës tyre absolutisht në asë një mënyrë. Asë njerë nuk kom tërhy, për shëmëll, thojnë doj me botë atu, okej, piercinga, okej. Nuk jam ashtu nane cila ndërhynë në gjithë shka. Kur më kërkojnë këshilë, përpi që mi adhonë matë mirën, s'jo ma e menë që mi janë botë, pa që sa di nga përvoja, rëthonët, kushtet, mundona mi të regu. Për mene statusin martesor, nuk është më lajmë, i kemi po të një, dhe këtë në deklarat tua për divorce, nuk përdu më nëllë të kjo pjesa divorce, të shumë personale, se cilit qëfë për, dhe më nëllë këtë zjedhe që e kam, por përdu më nëllë të periuda divorce, dikimi saj të Alma. Qysh ka qenë është ajo periud realisht e divorcet, sa ka qenë e fështirë, sepse kjo pjesë nuk një më artiste, nuk një më profesion, po si njeri. Ndikonë është në aspekt emocional, në aspekt në është frikës për një rinisje tjetës, sepse gjithë shka në dhe pa pritë mas. Qysh e ka pretuar mas si procedur realisht? Në fakt si nisë, do me thonë rinisje një jete, tre, ajo në mu nuk më frikson as njëherë, kom pas sfida ma të mdhaja njëtë, prej në Tiranë kur kom qenë. Unë e kom pas gjithmonë nështëta pak shqetsim, raportin e fëmijëve edhe mënyrën se si fëmijët kanë me përjetu edhe kanë me marë këtë. Pastaj në anën tjetër, shikon në raport me s'dy personave, unë menoj që
dy persona lidhen me idenë që në mes ka me qenë dashunia, ka me qenë mirëkuptimi, besnikria, respekti i dy anshëm, po kur ti me një farë mënyre e sheh që pjesë e asaj jete është jo respekti, mos respekti, ose jo vlerësimi, atëre ose bot pak një lidhje ma toksike, ma e pamenaxhueshme, edhe jo e lehtë për mu jetu, atëre është shumë mirë me diskutu edhe mi dhonë fond. Sepse këtu nuk je mo ti, fjala kryesore, po jam fëmit. Kështu që fëmit duhet me pas qetësinë e vetë, pa i pa prindrit në çka po kalojnë, edhe pa qenë të detyruar fëmit me qenë të ndikuar nga njëri prej prindve për prindin tjetër. Fati që fëmit e mi janë fëmit të rriton, fëmit që logjikojnë, fëmit që asnjëherë nuk ju thëmë se çka duhet me bo, po edhe me dashë mi thonë, çka duhet me bo nuk të pysen, sepse e kanë mendimin e tyne, i kanë idejt e veta, edhe krejt çka duhet me bo, shmi respektu mendimet e tyne. A ka pas po menë të arma që je paragjyku në është ta për shëqnist, jo së pa thua shëqnist me qire pin kafe këto, për shëqnist tonë si mentalitet, si gjithë shka pavarësisht, se divorcën monën është bo shumë normale. Po. Prapi kemi ato tashe themet, komentet e kapës, pse u do, qështë u do, ka po që kanë dikute të që të kanë paragjyku në është ta? Absolutisht jo. Kjo pjesa e opinionit të publiku gjërë, do me thonë, tashti, gjithë kush paragjykohet, edhe mreti, edhe presidenti, edhe gjdo kush, gjdo njeri. Te ke fundit, unë nuk jam as e para, as e fundit, as të meshkujt ndodh, edhe të meshkujt, edhe të femnat, se divorc ndodh mes dy vetave. Po, kur vjen puna, nuk ka qenë, nuk jam shqetsu se që ka mendoj njerëzit për mu. Për mu është shumë e rëndësishme që ka mendojnë fëmitemi për mu. Kjo është shumë e rëndësishme për mu. Edhe miqë që i kom rrëdhë vetit. Sepse në momente tila, kur e kalon këtë pjesë, ishe miqë të vërtit. Ishe njerëzit që të afrohen, njerëzit që i ki, që i qojnë telefonin me të pytësie. Ka prej atyve miqëve që të thojnë, e, a diçka, ndiqot, që i ki nevoj për diçka thërë, po normal që ti si thratë korë. Mas kësaj fjalie. Ekzistojnë mas në kjo pjesa e miqve tjerë, që për shembull të shofin drejt në sy dhe të thonë, më thuj, me çka muj me të ndihmu, çka muj me bu për ty. Edhe kjo është ajo pjesa e miqve që ti e she, që i ki atë edhe familjarve, po edhe e miqve. Edhe kjo është ajo periudha që, sinqerisht, njerëzit që i kom pas ofër, unë bi me fjetë, para se me fjetë i bekoj. Në fakt, pa kujtove një histori, një personaj publik për disa viteve e kompon studio që ka rëfut për divorcën e saj, po ka bo për shtypje që ka të regu që ka pas për atyune meqve që kërë ka mpon rrugë, ka ndru rrugën, më spi forma se është divorcu. A ka pas rrasë që nërta ki po dikon, s'po tha miqë ngurët, po për rrethi tënë që e ki po adhe është ljargun ashta prej te, e ka ujtë kokën për më spet folj. Sa i përket rrethit shoqëror timin, në mënyrë absolute jo, edhe familjarve. Sa i përket të familjes ish bashortit, unë kom raporte fantastike me njerëzit e, si thojnë, të fisit, sidomos të prindve ti, sepse ata kanë qenë njerëz të mrekullueshëm, nuk janë sot, nuk jetojnë. Po në anën tjetër, unë vazhdoj t'i kem raportet fantastike, komunikoj me ta në rrjetet sociale. Do të thonë, ajo pjesa nuk është cënu. Deri tash, unë vetë personalisht nuk e kom po që dikush e ka ndru rrugën. Se është problem që unë edhe nuk shoh shumë në rrugë, heci drejt. Edhe pak jom edhe me dioptri, kështu që kur si kom gjatë ditës syzat, ai plus minus i jam me cilindër, zdi sa she anash. Alma, kalim këtë pjesë, du më dojtë pak të një tjetër moment jetës tone. 2024 ta, mund me thonë, nuk ka njësët ashtë letë për juve. Një anarki pas një humbje shumë të madhe, flasë për nërën tonë, para 2 mujve, pak ma shumë se 2 muj. Sa do moshë, sa do që t'jesh i rritë, një humbje t'il,
është shumë vështirë me përjetu për të cilën fëmijë. Po, e vërtet është. E vërtet, nana është e shejtë. Unë për veti nanën teme kom pas një raport fantastik. Kom qenë qysh fëmijë që i kom tregu gjithçka. Edhe asë një herë nuk kom ka paragjyku. Unë edhe motra jemi binjake dhe me nanën e kemi pas si shoqe. Po, ndoshta fati jem që të e pas edhe nanën, po edhe gjyshnet që i kom pas, për shembull, zakonisht njënës i kom thonë nen, njënës non, tjetërës stërgjyshës nona dajve, nanës time i kom thonë gjithmonë nan, nështa kom qenë e bekume që e kom thirë shumë herë emnin nan. Nana nuk zavencohet, është e pas zavencushme, nana të lindë prej shpirtit, fëmi është i vetëmi person që i një gjënë të rohunat e nanës të qenë mrena. Kështu që është i vetëmi. Mu mungon shumë, mungojnë bisedat, mungojnë se ka qenë atyrë shumë e qetë, e urtë, nuk e kom një gjuhë kur një të bërtit, të e ngritë zonën, unë zdi kujti kom gjo, nanës jo njerë. Edhe si nanë ka qenë shumë suportuse, kove të fundit, kur ishte edhe smur, kisha qefë me puth në bollë dhe mja puth dorën, edhe shkoj që arrisha ka 2-3 orë të nana, bëjshim mua betë, ka pas humor të kanë shumë, shumë, edhe mungon, mungon shumë, sepse gjatë javës e premtja ka qenë dita që ja kum kushtu nanës, edhe gjdo të premtja kum shku të nana, edhe ta shekom si boshlëk këtë të premtën, sepse nga se ka qenë e premtja e nanës teme, gjdo javë, ta shë nga njerës di edhe që kam i bo të premtës, se o mësu, se babi nuk e kom që 16 vjetë, po humbja nanës është shumë ma e fresë që më ka ndohë. Po edhe 5 jetë mi pas, 6, 16, gjdo herë që isha reinkarnu, kisha dosh me pas nanë, nanën teme. Po përmenda që kini person tjetër, që unë nuk e kam ditë për motër binjake. Po, Argjira. Këtë që... Unë jam 5 minuta ma e madhe. Po besoj është personi gjysë ma jote. Po. Se e thojmë lidhja mes binjakëve shumë e madhe. Po. Cilë është raport me Argjirën? Po, me Argjirën. Me motën binjake që është 5 minuta ma e vogël. Po. Po, ne e kemi edhe një vlomat madhë, që është një 7 vjetë ma i madhë, se unë edhe motra, po unë e motra binjake kemi qenë shumë të lidhëna, e majnë mendë për shembull, kur u bo kena i shërë në shpe, babi ishte aji që thoshte, Argjira, a e ka bo Alma Shirën? Jo. Alma e ka bo Argjira? Jo. Po cila e kini bo? Kratë. Do me thonë, po ti a e ke bo? Jo. Gjithmon e kemi mbrojt njona tjetërën, jashtë zakonisht. Kemi bo dhe ato rrenat e bardha, po për me mbrojt njona tjetërën gjithmon. Do me thonë, po unë kom qenë ma protektive ndaj Argjirës, se kjo ka qenë në fillim pak ma e brisht, ma subtile, unë pak si djallë, edhe kom qenë si, a nështë e kom marrë atë rolin motra madhe, 5 minuta. 5 minuta. A ka edhe Argjira talentin për muzikën? Argjira ka qenë në violinë, unë piano, mas ne në fakultet, ajo e ka marrë të përgjithshmen, unë kom shku në Tiranë me studiu për kanto ose solo cante. Kështu që po, Argjira i bjen edhe gitarës, i ka ra violinës, i bjen edhe pianës. Unë e veç pianës. Ajma pa afro me dejtë fundit, këm minute fundit, po të mënojme në një moment tjetër. A ka pas një moment, një jetën tonë, një periud që ka qenë është ta erdhë, që në është ta këtonën që asë nuk mi mu qu për e këti momentin, është ta që mundët, se jetën nuk është fush me ljullë, a thamë shpesh në emision, balapacohem me shumë sfida gjatë jetës. E që për e pashë nuk kanë qënë tjeta, fillimisht para 16 vjetë të babi, pas të senet tjera. Ndështëta kjo periuda mas Covidit ka qenë pak periudë jo e letë për mu. Ka pas raste që 24 orë kom nejtë në krevat. Edhe majnë me një periudë që i kom pas 66 kile.
shkojsham në fakultet, e krysha mësimin, e kisha bo pak si mekanike këtë pjesën, edhe kisha oferta për intervista, për këngë, për ashtu, edhe fjala jeme vetme ka qenë, ajo fjala shku, jo, një anë, një vit e gjysë, dy, e kom pas si periudhë, as vet nuk di me spjegu qarë periudhe ka qenë, vetëm e di se i kom pas 66 kile, nuk kom bo kur gjo me vullnet, e kisha u qosha pse e kisha detyru me mu qu, sepse te ke fundit isha nana dy fmive, edhe fmit duhet me pa nonën që kujdeset, sepse fmiu, shumë njerëz, unë shumë herë hasin kritika, po fmiu nuk ka obligim ndaj prindit, prindi ka obligim ndaj fmiut, se prindi e bën fmiun, jo fmiu prindin, se milon fmit, mi u dhon një laptop për para, edhe me zgjedh prindin beso që asnjë nuk e zgjedh balkonin prej fmive. Atë ta garantoj. Edhe një ditë të bukur, u posh në pasqyre, u qova, thash, që aje të bu? Edhe kjo pjesë atjetër pastaj vazhde ndryshe, po rashën 52 kile, ndryshova, filloma me ndryshu edhe do më thot, state of mind, qëndrimin, edhe tash është krejt ma ndrysha. Tash është shumë armën shumë pozitive. Kemi këtë në fond, arma për me përmbyllë, me këtë këto historit, dashuris të nuk ja ki qitë drynet, dashuria të arma është prezente gjithmonë. Unë, dashuria është gjithmonë prezente, po për, mirë po, në statusin që jam non e vetme, deri tash ka fillu me më pëlqy që kjo me qenë vetë, nuk e di, po më pëlqen mu marrë me vetën, me qenë vetë, kështu që jam single, edhe po më pëlqen, nuk e di psa. Êshtë mirë se të është mirë me shiju edhe jetën single? Po, sepse diçka që nuk e kom bo kur këto vite, kom fillu mu marrë me vetën, nuk është egoizëm mu marrë me vetën, nuk është egoizëm me dashtë vetën, po thjeshtë të regon që jetu kujdes për vetën, edhe në momentin që je shpirtnisht, emocionalisht, psikisht e qetë, reflektohet edhe në ftyrë, edhe në raport me njerëzit e tjerë, edhe dukët ma bukur gjithë shka. Arma, shumë falenderoj, knacimet pas në rëfimin tënë, e di që ka shumë momente që se nuk i kemi përmenë, po përbesoj me një moment dytë, shumë knacimet pas në emision tënë, në kujama nuk ka nevoj për prezentim. Falenderit, knaci është e imja. Falenderit. Me rëfimin e Almës, jam shumë i sigur që shumë i shkurt në krasi me rukëtimin e saj muzikor, por edhe jetën e saj, e mbyllim edhe emisioni e kësa jabe në kujama nuk ka nevoj për prezentim, ju lëm të kem të djelen e arshme në ora 21:10, dheri atër mirë mbeqe. Thank you.